Përshëndetje dashumisht, takojmë së bashku këtë të hënë live me Pajgjurëm këtu në Report TV, ku këtë pasdite do të sillim dy histori, do të flasim për dy persona të cilët kanë humbur kontaktet me familjarët e tyre, njëri në shtator të këtij viti nga Bulqiza dhe kanë fjalën për Destan Bushin dashumisht, 27 vjeçar, i cili rezulton i humbur për familjarët e tij që prej datës 7 shtator. Do të sillim në fokus dhe historinë e një tjetër të riu nga Vlora, nga Lepenica e Vlorës, Ermal Nguca, i cili dhe ai ka humbur çdo kontakti me familjen në 12 tetor, ku pas pak do t'jetë me mua në studio motra e ti. Por fillimisht do t'anisim historin me Destan Bushin, 27 vjeçarin nga Bulqiza, i cili dha i është dukur në rrethana misterioze vetëm për para 2 muajve. Fillimisht në ndjekim një material që kemi përgatitur dhe më pas do lidhemi me bashkëshorten e të riut. Destan Bushi, 27 vjeçari nga Bulqiza, rezulton i zhdukur për familjarët që prej datës 7 shtator të këtij viti. Pas disa ditësh pushime në Durrës, çifti Leonora dhe Destan Bushi vendosën të ktheheshin në shtëpinë e tyre në Bulqiz. Gjatë rrugës, Destanit i vinin telefonata të shumta, por kur bashkëshortja e pyeste, ai thonte se po e telefononte një shok. Me të mbërritur në shtëpi, 27 vjeçari i thot bashkëshortes së tij, Leonorës, se do të shkonte tek dentisti, që ndodhej jo shumë larg banesës. Ishte ora 2 pas ditës, kur Destani del nga shtëpia. Në orën 6 pas ditës, ai telefonon bashkëshorten dhe i thot se i kishte shumë radh dhe se do të kthehej vonë në shtëpi. Telefonata e 7 shtatorit do të ishte e fundit telefonat që Destani realizon me bashkëshorten e tij, pasi nga ai moment, telefoni i tij rezulton i fikur. Nga ana shëndetësore, Destani nuk ka shfaqur asnjë shqetësim. Kjo është hera e parë për 27 vjeçarin që largohet nga shtëpia pa lajmëruar askënd. Mjetet e identifikimit i ka lënë në shtëpi, nuk i ka marrë me vete. Në DNA-n e familjarëve, Destani nuk dihet të ketë patur konflikte me ndonjë. Leonora dhe Destani kanë kurorëzuar dashurinë e tyre në martesë një vit më parë dhe për disa ditë priten të bëhen prindër të një vajze. Kjo është historia e Destan Bushi, dashumish, ky 27 vjeçar nga Bulqiza, ku është larguar nga familia në datën 7 shtator, pra ka kaluar më shumë se 2 muaj dhe nuk dihet asgjë për fatin e tij. Në këtë moment unë do të kem në një lidhje Skype bashkëshorten e të humbrit, Leonora Bushin, dhe e përshëndes. Leonora, përshëndetje. Përshëndetje. Prej datës 7 shtator nuk keni asnjë informacion për bashkëshortin tuaj? Jo, nuk keni. Çfarë ka ndodhur pikërisht në datën 7 shtator, ditë të cilët keni humbur dhe çdo lloj kontakti? Në 7 shtator, datën erdhëm nga Durrësi, ka ora di, ai një po agjitë dentisti, e në tha mu, tha, se do vi ka ora 8-9, mërë ka ora 6, mërin telefon. Ta mos u mërzit dhe se do vi ka ora 8-9, ta. Pra, telefonatën e fundit ai e ka realizuar me ju dhe ju ka thënë se do vinë në mbrëmje të datës 7 shtator. Po. Do shkonte te dentisti. Ndërkohë keni verifikuar, keni shkuar tek ai dentist për të pyetur nëse ka qenë bashkëshorti? Po. Shkova unë ke dentisti, më tha nuk ka qenë fare Destan Bushi këtu. Kjo tregon se ai nuk ka treguar të vërtetën e vendodhjes së tij. Po, më tha mos u mërzite, në atë moment ka fik telefonin. Leonora, atë ditë që bashkëshorti është larguar nga shtëpia, ju sapo ishit kthyer nga Durrësi? Po, sa ishim këtu. Ishit me pushime? Po, po. Si ka qenë gjendja e tij ato ditë kur keni qenë me pushime bashkë? Ka qenë shumë i qetë. Kur thoni ka qenë shumë i qetë. Shumë i qetë. Edhe pastaj na pro xhaxhi aty nga Durrësi na propria gjese ta mos të ndritë të rënditët nusja, tha se është të dza. E në naprumë në makinë një këshpia, edhe ai u bëgati tike pra për Durrës, e ki tha unë dëshke ke dentisti. Kështë faqur probleme, kishte probleme me dhëmbët dhe dëshkonte të dentisti. Jo, s'ka pas probleme, jo. Do shta ka qenë justifikimi momentit të kju që dëshkoj të dentisti. Por gjithësësi, gazetarët më njoftuan se gjatë ditëve që keni qenë me pushime në qytetin e Durrësit, bashkëshortin tuaj dikush e ka marrë shpesh në telefon. Po, e ka marrë shpesh. E kanë marrë në telefon, po, e në nuk u përgjigjte kjo, e më shikte. E më shikte
e hapte ka një kush është një shok, e në vëmë shikte. Ok, ok, e në vëmë shikte. Pra, një person... Nuk e të... Po, një person e ka shqetsuar në telefon. Po. Ju komunikuat me bashkëshortin? Po, unë së disha se të humbë, po, a i ku... Jo. A i mori qantë, si ka pas një qantë për mesi, e në i ku në qitetë, unë dhe se të fkejt prapë. A së fkoj ma në gënjehu, e ishin vonë e mami ati, këshpia, e në babin nuk e kishtë, babin e dhe më ndurst, a jenë vjetër ata, një shumë vjetër. Po vlezër dhe motra? E në vlezër dhe në motra, lajve të jenë nga që ka pas shumë fëgjin ata. Nuk kanë pasur marrëdhënie të mira? Së fëgjin, se si ku që pushën shpejt vete, ka parasysh? E kuptoj, por ndoshta ndë një problem që ka pasur nuk e ka shprehur me ju, por me vlezër dhe motrat. Ju keni kontakte me kunetrit dhe kunatat? Po, kun, thonë nata, ata jënë qketin marrë me hëgj. O gjellë, o gjellë, jënë marrë me hëgja. Janë marrë me qfarë edhe njerë se nuk të kuptova? Kanë shkrujt, dhe me thonë, me shkrujt me, këna për hëgjalarë, këshu. Për të gjetur destanin? Po, fjellë. E i qartë. Unë nga me gjashtohen, unë e kumë bërko, unë e kumë bërë vetëm vetja ime. Ta shë kumë fa? Leonora, të lute, ndalemi pikërisht e ka të ditë që ishit me pushime, sepse sa jeni këthyre nga pushime nga qyteti Durrësit, a i po atë ditë ka humbur, në 7-7-orë. Po, gjatë atyre ditëve që po pushonit, më tregove se një person e merte në telefon, ju e pyetët bashkëshortin kush ishte ky person që e merte, pasi ju keni parë veprime që a i nuk e ka hapur telefonin. Nuk të rgote dhe thotë një shok, merë përpi kafe. Në dinin tuaj apo të familjarve të tjerë, ka pasur në një konflikt destani? Jo. Nuk ka pasur konflikt? Jo, parë. Sa ko keni që jeni martuar dhe jetoni bashkë? Ka një vit. Keni një vit? Po. Dhe jeni shtatë zënë, prisni? Po, të lindi. Të lindësh, jenë në muajnë e nëndë? Po, jam spital, bile. Jenë në spital? Po. Nga dita në ditë pretë së bohesh nën. Po. Kishtë në një motiv në një arsye të largohesh destanin në të loj forme? Jo. Si kanë qënë mardhënjet me steje dhe destanit? Në mirë. Ndërkohë që regjia vazhdimisht të na ndihmoi me fotot dhe pasaportën e Destan Bushit, të dashur miq, këtë pasdite jemi në kërkim të Destan Bushit, ai është 27 vjeç, vend banimi dhe vend lindja normalisht Bulqiz, ka humbur çdo lloj kontakti me familjen në datën 7-7-or, konkretisht nga qyteti i tij i Bulqizës. Prej 7-7-orit nuk dihet asgjë për fatin e Destan Bushit. Kush e njeh këtë të ri nga Bulqiza është i lutur të lidhet me emisionin Pa Gjurm. Kemi dy numra në dispozicion, ndodhen poshtë ekranit tuaj të dashur miq, por mund na shkruani edhe në faqen tonë të Facebookut Pa Gjurm Report TV. Leonora. Po. Keni pasur marrëdhënie të mira? Po. Ju vetë si bashkëshorte, çfarë dyshoni? Po, se di, ku dishe jonë. E ka marrë bëvaki naj shokë, naj, minaj pon të kesi, unë së shto. Unë ditë larguar me dhe një shokë? Unë së di, së largu në hera i. Êshtë hera e parë që largohet nga shtëpia? Po, hera pa. Po, miqë dhe shokë të bashkëshortit, keni mundur do t'i kontaktoni? Së mundëm do të... O, së këmë thamë në tine, po, së merit kush, o, më bëjë në mërë me zë, unë në thash, i thash babit atit, ta unë në babi nuk di, i tha gërkoj të e. E në, ka një telefon të keqë ata, ti dimëri babin e mami, të atit. Prindrit e bashkëshortit janë në moshë dhe kanë të pa mundur të bëjnë kërkime dhe kjo është e kuptushme, vetëm ju jeni ajo që e kërkoni destanin, po vlezrit dhe motrat. Për në atë kanë ngërku, për zot hapëm shu. So, e kanë ngërku, në atë kanë mos, o në thash, e kanë ngërku në emisionin Pa Gjurm. E qartë, ne për e të parë, po e prezentojmë historinë e bashkëshorti tuaj, ne do të nisim kërkimet me shpresën që mund të marim informacione për bashkëshortin tuaj, Leonora. Por ndërko, keni bërë një denoncim në polici?
Po e kanë bënë denoncimin, e ka bënë babi edhe mami ati. Po, vjeri dhe vjera juaj. Po. Ju vetë, ku jetonit? Prej një viti, një ishit një qiftiri, ku jetonit? Në çfarë zone të Bulqizës jetoni? Mund qitet rike fusha sportit. E qartë, brënda në qytetin e Bulqizës, por ndërko, kush ka qenë personi fundit që e ka parë bashortin tua? Ju keni shkuar të dentisti, keni pyetur, keni verifikuar atë informacion që ju dha në 7 shtator bashkëshorti se ndodhesh të dentisti, e keni verifikuar dhe ai nuk ka qenë. Asnjë person tjetër nuk e ka parë në lagjin atë zonë, sepse ai është lindur dhe rritur dhe e njohin destanin aty. E njohin, po ne... Ne pitem atë ku ka pas punua këmi njëra, në tha i, për shemë, ai pronari, tha e kum pa, tha, të jip me një makinë zesta, e kum pa, tha, e ne ka hikë, tha. Tha, poshtë orës. Pra, Bulqizë. Pra, pronari ku ka punuar bashkëshorti juaj, ju ka treguar se mbrëmjen e 7 shtatorit ai ka hipur një makine. Po. Dhe është larguar në drejtim të kujt qyteti? Është lërgu, sa hiku, ndika Tiranë, ndemo, së dika ka shpo. Po personi që kishte makinën, nuk more të dhona se kush ishte? Jo, nuk i kam marrë dhona, se ai faktikisht e ka pa pilerë. Rreth çfarë ore e kishte parë, mbrëmjen e 7 shtatorit? Në orën 6, ku më ka marrë mund telefon, fundit. Pra, në orën 6, mbrëmjen... E 7 shtatorit, ai ju ka marrë telefon dhe stani dhe ka treguar se do vonohej atë mbrëmje sepse kishte rallë te dentisti, ndërkohë pronari ju ka dhënë informacionin se është larguar po atë mbrëmje me një makinë. Po, ashtu. E lidhet diçka me kryeqytetin Tiranën apo edhe Durrësin, ndoshta mund të jetë rikthyer edhe në Durrës aty ku kishte edhe të vllajin. Po, ande. Ndërkohë verifikime nuk keni bërë në teren. E kuptoj, jeni shtatzë në muajin e 9 dhe keni të pamundur. Po punëtorët, punëtorët ku punon të bashkëshorti juaj, keni mundur do të flisni Leonora? Po, i kemi poet, i kam poet beba vetë. Çfarë kanë treguar? Në thotë, ne nuk e kemi pa. Pja ditë se sa jam martu unë, e ka gjënë ma punën minje. Pra, gjatë kësi viti, nuk ka punuar bashkëshorti juaj? Jo, nuk ka punu ma. Ikëm nga Durrësi, e në... Ska punu ma. Ju jetoni të dy së bashku? Po të di, me vjerën dhe me vjerin. Edhe me vjerën dhe me vjerin. E qartë, nërko e keni bërë denoncimi në polici? Po, ja kam bërë denoncimi. Keni verifikuar në sistemin Teams, para se të bëj këtë pyetje, kur është larguar, çfarë ka marrë me vete? Ka pasur në i mjet identifikimi? Jo, mjet s'ka pas, ka pas vë një çantë për medisje, në... Në çantën ka pas... Një çantë me çfarë kishte të lutem? S'ka pas dhe në çantën. Po, një çantë dhe mjetet. Po, ka pas, për shembull, telefoni. Po, po dokumentat e ti personale, i ka pasur? Si? Dokumentat e ti personale, pasaportën... Ka pas, jo, si ka pas. Kartën identitetit bile jo hume... I kam baru, kusë pasaportën e kam ke shtëpia gjë në Bulqizë. Pra nuk i kam marrë me vete dokumentat? Jo, nuk i kam marrë. Për të kuptuar apo për të bërë një verifikim edhe në sistemin Teams, ndoshta a ka dal nga territori i Shqipërisë, por nuk i kam marrë me vete dokumentat? Nuk i kam marrë, jo. Në orën 6, rreth orës 18, datës 7 shtator, ai të bëri telefonatën e fundit. Ku rezultoi fikur telefoni? Ora 6 në shkëjeni, ju fik telefoni, kretë. Ju, kur e rimorët, po në të njëtin... Në të njëtin orë, po në orën 6 të morët sërisht, po? Në të moment i ku mra prap telefonit ma fiku, anë sëndes ma. Ta fiku apo i gjete të fikur telefonin? E fiku ma, e kishte fik. E kishte fikur? Qëkur më ka marë mu, e ka fik në të moment, që më ka mbaru me mu? Nuk e di nëse ka pasur... Adresa në përjetet të ndryshme sociale bashkëshorti juaj, ja keni mundur dot të hyni në përjetet sociale? Facebook, WhatsApp, kreta i ka. Po në Facebook e keni kontroluar? Po e kum kontroluar, e kum mund. Ka qenë aktiv në këtë rjet social? Jo, s'ka qenë as aktive, hiç fare.
E qartë, ndërkohë që regjia vazhdimisht i jep fotot e këtij të riu nga Bulqiza, të dashur miq, quhet Destan Bushi, është 27 vjeç, ka humbur çdo lloj kontakti me familjen. Mbrëmjen e 7 shtatorit ka ngaluar më shumë se 2 muaj dhe nuk dihet asgjë për fatin e Destan Bushit. Kontaktin e fundit ai ka pasur me bashkëshorten Leonora, ku e ka telefonuar rreth orës 18 të datës 7 shtator dhe i ka treguar se do vonohej atë mbrëmje pasi do shkonte te dentisti dhe kishte radhë. Por ndërkohë bashkëshortja ka bërë disa verifikime dhe ka mësuar nga pronari i bashkëshortit se ky i fundit ishte larguar mbrëmjen e 7 shtatorit me një makinë nga Bulqiza, por nuk dihet drejtimi, edhe pse bashkëshortja dyshon se mund të ketë udhëtuar drejt kryeqytetit dhe mund të ketë ardhur këtu në Tiranë. E dashur Leonora, ju dyshoni se bashkëshorti juaj ndoshta me ndonjë shok mund të ketë hyrë në një rrugë të keqe dhe kjo mund të jetë arsyeja që nuk kontakton me ju. Po. Të ketë përfunduar në burg, mund t'jetë arrestuar nga policia këtu në Shqipëri, do ishit njoftuar nga policia, sepse e keni bërë denoncimin në polici, a i është pavur tashmë si humbur. E kemi bërë denoncimin, normal. Unë uroj dhe shpresoj Leonora që të marim informacione për Destan Bushin, por dhe nëse na ndje kyri, ky 27 vjeçar është i lutur të lidhet më njëherë me emisionin Pa Gjumë, në qoftë se nuk do të lidhet me emisionin Pa Gjumë, të lidhet me bashkëshorten e tij Leonorën apo edhe me prindrit të cilët janë të moshuar dhe kanë të pamundur të bëjnë kërkime për djalin e tyre. Ne urojmë Leonora që ai të jetë mirë, mos ke ndodhur asgjë e keqe. Kjo është e rëndësishme. Por, për para se të më japësh një mesazh që nuk e di se kujt i drejtohesh, bashkëshortit apo qytetarve për të ndihmuar, do më përshkruash pak fizikun e Destanit. Fizikun e Destanit, o pak bjant, me si blu. Po? I, nuk është i kësho, e smerë i bardh. I bardhosht, e bardhosht të tynë, e smerë nuk është, pak të nga fotot që unë shikoj. Në një shenjë dalluse, kur them në një shenjë dalluse, në një nishan të dukshëm, në një tatuazh? Po, tatuazh, ka këtu. Po, ka një tatuazh në krah, po, çfarë tatuazhi konkretisht? E ka si pun tigri. Ka një tigër? Po. Ndërkohë, kush është mesazhi juaj, Leonora? Nëse Destani na ndjek, çfarë do i thoshe nga studio e emisionit Pa Gjurmë? Mund t'i thasha të vinë në shtëpi, se e në unë jam ditën që vinë lindjet, jam ditën për shembull si lindi. Dita ditë që vjen, jam mujti. Unë t'uroj lindje të mbarë, do bëheni nën me një vajzë apo me djalë? Me vajzë. Me vajzë. T'uroj lindje të mbarë dhe t'uroj me zemër, që të marim informacione për Destanin, dhe ajo që është më kryesorja, Leonora, është që ai të jetë shëndoshë e mirë dhe mos t'i ke ndodhur asgjë e keqe me jetën. Faleminderit shumë për teje. Falenderoj që të pata në këtë lidhje Skype. Do mbetemi bashkë në kontakt me shpresën që t'japim informacione dhe informacione lajme të mira. Po. Të falenderoj, Leonora. Faleminderit, me gjithë. Dhe ndërkohë të dashur miq, do japim dhe njëherë pasaportën televizive të këtij të riu, të 27 vjeçari nga Bulqiza, i cili ka humbur çdo lloj kontakti me familjen, mbrëmjen e 7 shtatorit. Kanë kaluar më shumë se 2 muaj dhe familjarët nuk kanë asnjë informacion për Destan Bushin, i cili vendlindjen e ka Bulqiz dhe ka humbur kontaktet po nga Bulqiza. Kjo është fotoja e Destan Bushit, dashur miq, i cili ka edhe një tatuazh në krah, por ndërkohë më tregojnë që po mbrin informacion nga regjia, gazetarët po më tregojnë që po mbrin informacion për Destan Dushin, ndërkohë regjia le t'i japi fotot, jo pasaportën, fotot janë më të qarta të 27 vjeçarit, e heqin pasaportën dhe japin fotot e Destan Bushit. Dashur miq, Destan Bushi është 27 vjeç, ndërkohë ma përcaktoni Bushi apo Dushi mbi emri. Ju lutem, ma përcakto Gjilda, sepse në pasaportë kemi Dushi, ndërkohë nga të dhëna që unë kam marë e kam Bushi. Nuk e di, se kam, a e kam në lidhje telefonike ende
me bë, është Bushi, kemi bërë një gabim në pasaportën televizive, atëre të dashur miq, ky është Destan Bushi, 27 vjeç, vendlindja Bulqiz, ka humbur çdo lloj kontakti me familjen në 7 shtator, pas ditën e 7 shtatorit nga Bulqiza. I ka treguar bashkëshortes, pasi me atë e ka pasur kontaktin e fundit, se do shkonte te dentisti, por ndërkohë pronari i tij ka treguar se e ka parë se Destan Bushi ka ipur një makine dhe është larguar nga qyteti i Bulqizës. Kush ka informacion, kush e një Destan Bushi në shtilutur, të lidet me njëherë me emisionin Pa Gjurmë, me shpresën që dhe ne këtë informacion që po mbri në këto momente dhe po verifikohet nga stafi, të jetë i vërtetë dhe deri në fund të programit japim lajme të mira për Destan Bushit. Në këto momente dashumiq do ndjekim këshillat e biznesit, do rikthehemi bashkë në pjesën e dytë, pasi do të vazhdojmë me një tjetër histori, me një tjetër humbje. Do të jemi në kërkim të Ermal Ngucaj, një 40 vjeçar nga Lepenica e Vlorës, i cili dha i është zhdukur në 12 tetor, po nga fshati i Lepenicë. Vetëm pas pak bashkë. Jemi sërish bashkë dashumish në të pjesë të dy dhe të flasim për një 40 vjeçar nga Lepenica e Vlorës, i cili dhaj rezulton i humbur për familjarë që prej 12 tetori të këti viti dhe kam fjallën për Ermal Ngucaj. Me mua në studio është motra e të humbrit, Jetmira Ngucaj, përshëndetje dhe mirëse erdhe. Përshëndetje. As një lajmë, as informacion për vlajmë? As një lajmë, as një gjë, as nga policia, as një telefonat anonime, as gjë. Ju pas pak do marrëfeni historinë, atë që dini si familjar çfarë ka ndodhur pikërisht në 12 tetor me vllain tuaj, por më lejo të prezantoj edhe gazetarin Elton Qyno, gazetari Report TV. Përshëndetje dhe mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Jeni marrë me këtë histori Elton, besoj dhe ju do t'i bëni disa pyetje motrës së të humbrit me shpresën për të kuptuar se çfarë ka ndodhur mbrëmjen e 12 tetorit, ditë që Ermal Ngucaj, dashur miq, humbi zhvillim kontakti me familjar. Por për gjithë ata që nuk na kanë ndjekur, pasi ne kemi trajtuar këtë histori edhe disa ditë përpara, do të ndjekim material dhe rikthehemi sërish në studio. Ermal Ngucaj nga Lepenica e Selenicës, babaj një djali 2 vjeçar, rezulton i zhdukur që prej mbrëmjes së 12 tetorit. Këtë të hënë, emisionin Pa Gjurmë për herë të parë foli dhe bashkëshorti e 40 vjeçarit. Në një lidhje telefonike, Nertila Ngucaj tregoi çfarë bisedoi në telefonatën e fundit që pati me bashkëshortin, pa kohë pasi telefoni i tij rezultoi fikur. Asgjë konkret, thjesht kemi bërë muhabet për familjen dhe ka fol me djalin. Unë jam larg isha në punë, vite hënë. Që nuk di asgjë. Thjesht kam folur normalisht si gjithë ditët e tjera. Ai jeton Lepenicë, unë jetoj në Kuç. Për shkak të punës? Po. Por ku ka qenë hera? Vetëm në fundjavë shkoj. Sa ka qenë ora momenti që ke realizuar telefonatën? Në 19:20, po sa ju sa minuta ka zgjat telefonata? 10 apo një çere kore apo. Nuk e pyetët se ku po shkonte? Jo, mendoja se ishte aty në fshat, në qendër. Çfarë ore e provove sërish telefonin e bashkëshortit dhe të rezultoi fikur? Nuk e kam provuar më në telefon, i kam shkruar në Facebook në orën 10 dhe nuk u përgjigje. Nuk e hapi fare mesazhin dhe aty më bëri përshtytje se sa i rri shumë në Facebook. Makina e tij është gjetur e braktisur në fshatin Mavrov, por për bashkëshorten Nertila Ngucaj ai nuk kishte askënd në atë fshat dhe se kur është larguar nga shtëpia, nuk ka marrë me vete sende personale. Ju keni udhëtuar në fshatin pikërisht Lepenic, aty ku jeton të bashkëshorti? Po, po. Në momentin që është larguar nga shtëpia, ka marrë sendet e ti personale? As karikus nuk ka pas në vete, përveç telefoni. Bashkëshorti juaj ka pasur konflikte kohët e fundit? Me persona në zonë ku jeton të? Jo, nuk ishte konflikte në zonë, i shkonte shumë mirë. Komunikimin me njerëzit e kishte të rregull, normal. Zona në të cilën jetoni ju, ju edhe bashkëshorti, pasi ju jetoni të ndarë për shkak të punës, është një zonë që shpesher policia arrin të kapi persona që kultivojnë bim narkotike. Ka qeni përzier bashkëshorti juaj apo ndoshta e dyshoni këtë pistë pasi po hetohet ashtu nga policia? Unë e di se ku shkon burim, sepse shkosh të mbjellës do kod gjatë. Po e gjatë, që është larguar është vetë një herë. Pra që po bëm 8 ditë sot, dhe unë jam pa asnjë lajm. Tani shteti e bëm punën e ti, por prapë unë pres një përgjigje, është shumë vonë për mua. Sepse ai ishte në makinë, ishte ndoshta në qytet. Ku humbi? Nuk... Kur temi ndoshta në qytet, ju dyshoni se atë nata i ka udhëtuar drejt Vlorës? Po, po.
kishte miq shok në këtë qytet? Patjetër. Report TV ka qenë në fshatin ku banon Ermal Ngucaj dhe ka sjell dëshminë e prindërve të tij. Donja deri më darkë, pastaj ika e vajta në Vlorë. Se mos isha atje te shtëpia. Ditën e mërkurë, pastaj erdhën fëmia nga Vlora, erdhën çupat e erdhja i dhëndrje. Në kohë atje duhet të pyes atë një që punon atje me që janë ato kamerat atje. Makina e Ermalit më tha mua është teksesa që vete për në Mavrov. Pushtoi makinën, ne makina ishte rregullt. Rrobat e tia brenda. 40 vjeçari Ermal Nguca ishte i papun dhe kishte dal nga burgu një vit më parë, pasi kishte kryer dënimin me 7 muaj burg për përplasje fizike. Bëhet fjalë për konfliktin e ndodhur në guroren e Selenicës në vitin 2018, kohë kur Ngucaj punonte roje në biznesin e yllisallës. Aso kohë ishte konfliktuar për guroren me Paulo Durmishaj nga fshati Koti Vlorës. Ja kanë gënyer, e kanë gjerë makinën, e kanë gjerë nga makina, e kanë gënyer edhe mund ta kenë ndëntuar djalin. Mund duhet gjithë djalin. Se e dyshojnë këtë gjë prindrit? Po se është edhe një gjë që vjen në mendje. Asgjë tjetër. Ju vazhdoni të dyshoni te konflikti që ka ndodhur disa muaj më parë ja, ku ai kreu dhe 7 muaj bukë? Jo, unë nuk kam asnjë drejtim. Tani e di shteti. Unë nuk mund të mendoj se po tisha ja, tisha vajtë e kisha gjetë. Vetë. Nëna e tij me lotë në sy, lutet për kthimin e djalit në shtëpi. U dua djalin nga shokët e tij të liq, që kam ngrënë djalin tim në pades. Djalin ma kanë marrë pengë ose kanë plagosu. Presëm shikojmë nga porta për djalin e vetëm. Ka vdek dhe një djali dhe është kuj dyte që më largonë të dua djali se zbonë më shpi, si do që t'jetë. Jetë mira, kjo është historia se si ka humbur vëllai juaj. Konkretisht, çfarë ka ndodhur në 12 tetor, ditën e cilën ai u zhduk? Unë fola me vëllain si gjithmonë. Kemi bërë shaka. Ju natë ku ishit në Itali? Po. Po. Fola në mesazher. Edhe binte shi i madh, më tha e ka me 12 të shkojnë në Vlorë. Edhe doja të shoqëroja dhe këtë çunin, një shokun e tij. I thash, po kemi 12, mos shko. Shko nesër, që vinë mami me babin. Pra, në Vlorë do shkonte vetëm për të shoqëruar shokun, jo se kishte në një punë në këtë qytet. Po, edhe do kalonte në një lokal që unë nuk e di kush është ky lokal, nuk di gjë. Muhabetin e lokalit e di, apo nuk e di me saktësi ku ndodhet lokali. U shkëputëm telefon si gjithmonë, me të qeshur, me... Unë bëja shumë shaka me vllain edhe kuptoja gjithmonë, sikur të kishte edhe një diçka të vogël. Atë natë dhe ai ishte shumë i qeshur, shumë i gëzuar. Nuk kuptova asgjë. Nuk kuptova asnjë gjë. Të nesër në mëngjes unë më tha vetë që ishte me pak bateri, edhe nuk e ngacmova më. Po. Në 8 pa 2 minuta mbyllëm konversacionin të dy, edhe ose nesër do vetë marr mamin me babin. Kur në mëngjes më shkruan motra, Ermali nuk erdhi. Si nuk erdhi? Ku është Ermali? Nuk e dim, shkoni te shtëpia, i thash në Vlorë. Që atë ditë Ermali do dilte të priste nënën dhe babain që vinin nga Italia. Po. Po. Si gjithmonë, ai nuk i linte kur mamin dhe babin mes rrugës. Shkoni te shtëpia, i thash, kontrolloni, mos e ka zënë gjumi. Nuk i dihet. Që atje pasaj u bëra çik më unë e brikosa më tepër. Në përmjet njërës dhe gjeta numrin e këti qunit e mora në telefon. I thash, shokut? Po. Po. I thash ku është vllai. Më tha që unë nga ti po e dëgjoj në fillim. Si nga unë e dëgjon. E mora në telefon me qënë se erdhen dhe prindrit nga Italia të pinim një kafe, më tha, edhe nuk ma api telefonin. Po si ka mundësi, thash, u zhduk njeri, ku përfundoi Ermali? O, u tha, unë kam halët e mija, më tha, mua jam në kërkim, mos më shqetëso më të lutem. Vetëm kaq? Vetëm kaq. Ky person ishte po nga fshati Lepenic? Po nga fshati nuk vë gisht, nuk e di çfarë ka ndodhur në realitet, unë nuk di gjë. Po që e di se a ishte në makinë me vllain. Kur unë fola me vllain, a ishte në makinë. Nuk e kam me të se, unë nuk e di se çfarë ka ndodhur. Unë nuk di gjë. E qartë, por nuk e pyetët shokun si ishin ndarë atë mbrëmje, sepse ai mbrëmjen e 12 tetorit
është dukur. Më qoj, dhe, tha, atë ditë ke folur, me vllajin kanë qenë të dy bashkë në makinë. Më qoj, po shpis, tha, edhe iku, më tha që do vete në një lokal, të bëj muhabetin e lokalit. Edhe kaq. Muhabetin e lokalit për çfarë, që ta kuptojmë? Do shkonte për të konsumuar një kafe apo të një lokal me qira? A, donte të merrte një lokal, po? Po. Edhe si duket ky çuni, tha, hajde të pim kafe me atë që thot ai, se unë nuk e di, nuk isha. Po. Edhe vllai thot, jo, jo, se kam punë, do iki deri te lokali. Lokali ishte po në fshatin Lepenic apo? Jo, jo, në Vlorë. Në Vlorë. Lokali në Vlorë, e nuk e dim për kë lokal flitet. Pra, që do të thot atë mbrëmje, vllai juaj ka udhëtuar nga Lepenica drejt qytetit të Vlorës. Po. Po, Elton, nuk e di nëse ju keni marrë informacione apo keni. Sigurisht që kam, pavarësisht se është një ngjarje që ka ndodhur në datën 11 apo 12 tetor. 12 tetor ka ndodhur, po. Po bën thjesht më shumë se një muaj që ka ndodhur si denoncimi i zhdukjes, por që nuk ka asnjë ngjyrë të personit që ne po flasim me Ermal Ngucaj, personi që motra e tij ka folur dhe që i ka pohuar që nuk kam dieni fare për vendodhjen e vllajit tuaj dhe që kam hallet e mia, faktikisht është një person problematik në qytetin e Vlorës, por edhe në fshatin Lepenic. Ai quhet Jani Ashiaj. Jani? Jani Ashiaj. Dhe është një person me probleme. Është një person i shpallur në kërkim për akuzën e prodhimit dhe shitjes së lëndës narkotike. E qartë. Nga policia e Vlorës. Po. Kërkohej nga policia e Vlorës dhe pikërisht për të mos u vënë në pranë nga policia. Ka përdorur Ermalin, i cili kishte pa kohë që kishte dalë nga burgu, po që nuk kishte probleme me drejtësinë. Nga një dhe, konflikt? Nuk dihet nëse ka pasur konflikt apo jo, mes Janit apo mes. Po, për çfarë kishte përfunduar në burg? Sepse sapo kishte dalë nga burgu, në momentin që zhduket. Ermali kishte përfunduar në burg për akuzën e vjedhjes. E vjedhjes, po. Dhe në mos gaboj ka qëndruar gati 7 muaj në burg dhe më tej ka dalë nga burgu dhe nuk ka pasur probleme në aspektin e kërkimit policor. Me drejtësinë. Po, që të dalë, një sekund, që të dalë tek kontakti fundit i tij. Po. Në momentin që i ka kërkuar, sepse personi që ai ka transportuar ishte një person që kërkohej nga policia dhe fshihej nga një shtëpi në një shtëpi tjetër. Ditën kur ka ndodhur ngjarja, pra transportimi, me sa duket, Ermali ka pasur disa detyra për të kryer atë ditë, edhe për të pritur prindrit, siç e tha e motra, edhe për të transportuar Janin, por edhe për të kërkuar një lokal me qira të cilën ja kërkonte motra tjetër e tij në Itali. Në qytetin e Vlorës. Në qytetin e Vlorës dhe ky ishte një riu që do shikonte ambientin dhe do ndërmjetësonte për çmimin e qiras. E qartë. Ditën kur ka ndodhur dhe ngjarja, ka qenë një ditë stuhie rebeshi në qytetin e Vlorës dhe sigurisht që patrullat e policisë, por edhe vëmendja e grupeve të vëzhgimit ka qenë thuajse e ulët edhe nisur nga kjo situatë, prandaj dhe Jani Ashiaj ka vendosur që të lëviz në qytetin e Vlorës. Pikën në këtë qytet ai kishte marrë një shtëpi me qira. Po. Dhe që të cilin e përdorte si bazë strehimi në këtë qytet dhe si transportuese ka përdorur Ermalin. Pra ju jetë mira nuk keni në dieni të këtyre ka informacionit që po dëgjoni në këtë moment nga kolegu im Elton Qyno. Mbasa janë në dieni por nuk kanë arritur që të kontaktojnë direkt me personin. Unë nuk arrita dot të flas vetë me personin. Kur erdha un, ai nuk ishte më në fshat, ai çuni. Pra ju nuk keni mundur dot të lidheni me Jani Ashiën, personin? Jo. I cili ka shoqëruar ditën e fundit që është dukur vllai. Ishte personi që Ermali ka takuar. Paktën në komunikimet telefonike në WhatsApp që këta kanë bërë, por edhe në vëzhgimi kamerave që ka pasur mundësi policia dhe prokuroria për të bërë verifikime, të bëjnë verifikime, rezultojnë që këta të dy kanë qenë persona që janë takuar së bashku, dhe pasi Ermali e ka çuar në destinacionin e kërkuar, vetë Jani ka kërkuar që të konsumoni një kafe së bashku, por si pas dëshmisë që ka dhenë më pas Jani, po, në polici? Në polici, ai Ermali ka kërkuar që nuk ishte kohë pasi do kontrollonte edhe në disa territore, në disa zona të Vlorës, për një lokalin me qira të cilën ja kërkonte motra nga Italia. Pra, kemi person që ai e kanë transportuar që ishte në kërkim, që kishte probleme me drejtësim, por edhe që merreshe me kultivimin e lëndës narkotike, po kemi edhe një person që momentalisht është arrestuar, pra 5 ditë pasi Ermali u zhduk, policia arriti që ta lokalizonte këtë individ nëpërmjet kamerave dhe më pas ta arrestoi. Është marrë gjatë në pyetje
lidhur me vendodhjen e tij, por ai ka mbajtur një qëndrim mohues, ai nuk ka dieni fare se ku ndodhet destinacioni final i Ermal Ngucaj, për shkak se ai momenti dhe bisedat e fundit me ta ishin pikërisht ditën kur ai e ka transportuar. Po në këto biseda që janë mundur të zbardhen nga policia. Që, është e vërtetë e fakti që ai e ka pasur, Ermal e ka pasur telefonin e fikur. Po. Pra telefonin si kart, si numër, por nuk e ka pasur të fikur për sa i përket komunikimeve në aplikacionet në internet, si WhatsApp apo atë. Ai ka biseduar edhe me persona të tjerë. Pra gjatkohës që e ka pasur të fikur telefoni që familjarët kanë tentuar disa herë për ta marrë, ai komunikonte ndërkohë me mikun e tij Jani Ashia. Ka komunikuar, po ka komunikuar nëpërmjet aplikacioneve dhe jo me telefon. Dhe pas kësaj komunikimi edhe pas dy ditës pas të komunikimi, ai sërish të komunikime ka mbyllur dhe nuk ka as edhe një informacion. Edhe pas dy ditëve. Edhe pas dy ditëve. Kur ai e ka takuar fizikisht Ermalin. Jo, atëherë se ka shumë rëndësishme. Nuk e di, më fal, Jani ka takuar vllain tim pas 2 ditësh. Jo, jo. Kur komunikuar. Ka komunikuar, ka komunikuar, po është gjë që do të thotë në datën 12 tetor, që të jemi edhe të saktë, në datën 14 vllai im. Në 12 tetor. Ai është dukur dhe ai e ka transportuar, e ka çuar në destinacion. Po, në çfarë vendi konkretisht? Që të rinë së bashku në një kafe, pasi situata e motit ka qenë situata e përkeqësuar. Jo më në kafe, në kafe publike, dhe në kushtet kur situata e motit ka qenë përkeqësuar dhe në kushtet kur vetë personi që ishte në kërkim e ka arsyetuar që nuk kishte ndonjë rrezik edhe nëse qëndronte në ambiente publike. E qartë. Për shkak se binte shumë shi në Vlorë dhe domosdoshmërisht. Pra kanë udhëtuar të dy drejt qytetit të Vlorës atë mbrëmje. Po sigurisht kanë. Që do të thotë në momentin atëre jetë mirë. Ai nuk je pas edhe një lloj dyshimi se ku ka shkuar më tej pasi e ka lënë në lokal. Sepse ai thotë unë të nesmen kam folur sërish në telefon nëpërmjet aplikacionit. Datën 13 tetor, që bën në telefon me numër. E qartë. Se ky ishte në kërkim dhe domosdoshmërisht edhe biseda në telefon me ti mund ta lokalizonin shumë shpejt. Dhe kjo ka qenë edhe arsyeja. Dhe prandaj dhe qëndronte gjithmonë më i tërhequr për sa i përket bisedave standarde me telefon. Se na ka dhënë një detaj shumë të rëndësishëm me tonë këtë pasdite, një gjë të cilën familjarët nuk e kanë ditur, që do të thotë Jetmira, vllai juaj ka udhëtuar së bashku me Jani Ashijën atë mbrëmje të 12 tetorit drejt qytetit të Vlorës. Dhe po në datën 13 tetor ai ka komunikuar. Ndërkohë për ju çfarë shprehur ky pikërisht Jani Ashia? Ku ta dim ne çfarë ka shprehur Jani Ashia me vllain ose jo, me jo, për ju si familjar, kur ju keni shpres për neve kjo gjë. Jo, vet kur jeni lidhur me këtë zotëri, çfarë ju ka komunikuar? Muam më ka komunikuar që të martën, që më lë rehat se un kam problemet e mia. Po. Edhe nuk di gjë ku është Ermali. Ta marrësh edhe pra, për familjen... në kontekstin që kur ka biseduar zonja me Janin, po? Jani ka qenë në kërkim ende. E qartë. Dhe domosdoshmërisht ai nuk është se ka biseduar gjatë, sepse mund edhe të bëshe, të përgjosh edhe të bëshe lokalizimi ti. Pavarësisht se 5 dita po 6 dita pas gjarës, ai prapë është arrestuar dhe është arrestuar edhe për dobi të kësaj ngjarje. Me qëllimin e vetëm për ta zbardhur. Por sërish, ai ka dhënë detajet e tij, të cilat janë verifikuar dhe kanë dalë ashtu siç ka pohuar ai, por që nuk jep destinacionin se ku ka shkuar më tej Ermal. Ose çfarë mund të ketë ndodhur? Ngucaj. Është fati në Ermal Ngucaj. Pasazhi që është gjetur makina në Mavrov të po. Pas dy ditëve nga humbja gjendet edhe makina e Ermalit. Është fakt që makina është gjetur jo në anë të rrugës, por në një rrugë dytësore, në një thes, gati 50 apo 80 metra larg rrugës kryesore të fshatit. Që do të thotë nuk e lidhte gjë me atë zonë. Nuk e lidhte gjë me atë zonë, është futur në me vedi të plot, ka shkuar në atë rrugë. Ose e ka thirrur dikush, ose e ka pasur një plan në mendjen e tij Ermali. Për të shkuar aty dhe për të parkuar pikërisht makinën aty. Është zhveshur aty, ka hequr rrobat e trupit, ka veshur rrobat e tjera. Rrobat që ka hequr i ka lënë. Lutem, jetë mira, ju i keni ditur këtë informacione? Dhe më pas është larguar, se ku është larguar kjo s'di. Mbante gjithmonë rroba në makinë rezervë, se në shtëpi që kishte me qira në Vlorë nuk kishte rroba të tija. Kështu që nëse ai gjatë natës ndodhej në Vlorë, shkonte në shtëpi, do bënte dush. Kështu që ato ishte një ndërrim që vllai mbante gjithmonë në makinë. Pra, ai gjithnjë ka pasur tesha, rroba në makinë, ndaj nuk dyshohet që mund të ketë hequr rrobat atë mbrëmje kur është gjetur edhe makina
Pikërisht nuk e dyshoj tjetër. Ju nuk e dyshoni. Jo. Juve keni pasur informacion që vllai juaj merreshe me kultivim të lëndë narkotike në zonën e Vlorës, duke qenë se edhe rrethi shoqërori i tij, por edhe personi që ai ka pasur. Këtë deshata pyetja, çfarë marrëdhënie kishte me Janin? Kishte i shpallur në kërkim për drogë. 5 ditë në vit. Nuk është se unë rrin këtu edhe e shikoj vllain se ç'a bën. Po nuk më rezulton kjo gjë. Tani unë të them që po, kur nuk di gjë. E qartë, ju jetoni prej vitesh në Itali dhe e kuptoj, vinit vetëm për festa që i vizitoni familjarë dhe largoheshit sërisht. Por bashkëshortja, çfarë ju ka komunikuar? Ndoshta ajo ka qenë më pranë. Ajo ka ngel me atë telefonatën e fundit që kanë bërë bashk. Po s'ka mundësi që Ermalit ngatronte rrugën, ikse ngatrova rrugën. I ka shprehur në telefon? Jo, kanë folë në telefon, po, nuk e di në qarore, unë nuk e di me saktësi edhe ka thënë, po, ikse nga trova rrugën. I ka thënë në telefon bashkëshortes, po, gjithë të cilën a ishte lindur dhe rritur në Lepenicë, si njëjtë e mirë, ato fshatra për redhë dhe nuk mund nga tronte rrugën. Si mund të nga tronte rrugën mes të Vlorës, nuk s'po e kuptoj këtë gjë. Kanë folur shumë pak me njëri tjetër, tjetëri në atë mbrëmje. Nuk e di sa ko kanë folur, nuk... Çfarë ju ka thënë bashkëshortja? Që s'di gjë. Sa ajo është kreta punon, është me punë largë. Nuk jetonin bashkë. Nuk jetonin bashkë. Takoheshin fundjavë ose vllai vende një ditë po, një ditë jo. Ku di gjë unë? Nuk shprehem dot për këtë gjë se nuk e di, më kupton? Di vetëm që i ka thënë ngatrova rrugën. Po si ka mundësi ky vllai im mes të Vlorës ngatroi rrugën? Si e ngatroi këtë rrugë? Kur me mua qeshi edhe po, po talëshim në mesajer me njëri tjetrin. Duke qenë se... Dhe orën 8:00 pa 2. Duke qenë se... I dartës. Shoku i tij tashmë, Jani Ashia, është arrestuar dhe ndodhet izoluar në burg. Ju vetë si familje ose do një nga antarët e familjes tuaj ka kërkuar që të marrë takim në ambjentet e burgut me këtë person për të komunikuar më nga afër, pavarësisht se... Jo, e qartë, thjesht sepse këtë gjë e mori shteti në dorë. Unë do një anheshtje deri tani, nuk dua të rrim në heshtje. Dua ta di. Përsa që telekamera ka kap vllain tim që ka zbrit në Vlorë me këtë person, ka ardhe lart vllai, apo është dikush tjetër që ka sjell makinën aty. Unë këtë dua të kuptoj. Çfarë shpresë kam unë këtu? Vllai, okay, zbriti në Vlorë. Po makina, u gjen dy ditë makina. Kush e solli atje? Thon telekamerat nuk janë të qarta. Telefonatat e vllait u kanë thënë policisë. Nuk na i kanë dhënë. S'na kanë dhënë akoma atë. Si ka mundësi nuk u adhën, ka në 5 minuta të veshatje me një mandato, ta japin. Pse policisë Vlorës nuk ja japin? Plus, javën e kaluar një foto që doli jeta është qejf, mos po, gaboj. Në rrjetet sociale, po? Mora rrugën edhe kam ikë në fier. Çfarë foto ishte? Ishte një foto që ishte original vllai im, i shtrir, ishte një qun nga patosi, që ne nuk na i lanë që ta takonim këtë qunin, ta shikonim nga afër. Mora policinë e Vlorës në telefon për t'u dhënë këtë sinjal që... Që ndoshta mund të... Për mua ishte 99% vllai im. Policia më thotë, a, jo, lajmëroni fierin. Më fali, thash, pse unë t'lajmëroj policinë e fierit? Kur jeni ju që do lajmëroni, andej, se unë po shkoj në fier. Ndërkohë nuk ishte vllai juaj? Nuk e dim këtë se nuk na i treguan atë çunin. Tha nuk keni të drejta që të shikoni njerëz tjerë. O vllai, thash, ne duam të shikojmë. Ku ndodhesh këtë person? Ishte i shtrir, i plagosur. Thonë që ishte i smur me smundje toke. Tani një njerëz kur rrëzohet, po? Jo ky çuni që thonë që është tjetër kush. Një njerëz kur rrëzohet, rrëzohet para. Ky ishte i shtrir kështu edhe këmbët kështu. Ishte original vllai im. Un kam foton aty që e kam. Edhe na i ku mendja, tham... Por ndoshta mund të ketë ngjashmëri se nuk besoj nëse... Ju kujt ju drejtuat, policisë së fierit? Ju, unë në rast të parë ju drejtova policisë së Vlorës që nuk e vunë ujë në zjarr. Jo, kur vajtet në fier, kur vajtet në fier, për të bërë të verifikim. Lajmërova policinë e fierit. Se nëse do ishte vllai juaj, pa dyshim policia do e tregonte, nuk ishte se mbante të fshet. Një furgon plot edhe dy makina civile që i falenderoj se qenë disponibile direkt. Jo, nuk nxorën historira. E qartë. Ndërsa Vlora tha, pa problem, tha, lajmëroj policinë, unë do ta lajmëroj policinë. E kuptoj, jetë mira edhe këtë pjesën e institucioneve, por gjithsesi, telefonatën e fundit ai e ka kryer me bashkëshorten, pas orës 20.
dhe asa i ka thënë se kam gatruar rrugën. Juve, ju nuk u ka treguar se u dhëtonte drejt qytetit të Vlorës. E kishte me dy mendje, ma tha se po binte shi i madh. E kishte me dy mendje, po... Por, do të qonë të dhe atë shokun e vetë. Por, gjithësi, si pas kolegu tonë Elton Qyno, a i ka udhëtuar atë mbrëmje drejt qytetit të Vlorës, pa. Së bashku me shokun e ti janë ja shia, dhe ndërko, makina është gjetur, makina e vlajtuaj pas dy ditve, në një fshatin gjitur me fshatin Lepenic. Jo, dy fshatra më dy poshtë. Dy fshatra më poshtë, fshatit Lepenic, dhe ajo që të bëm përshtypje dhe jep shënja jetë erë, se në datën 13 tonë, një dit pas zhdukjes, Jani Ashia është shprehur. Ka biseduar me nëpërmjet aplikacioneve duke komunikuar me të, por pa treguar se për çfarë kanë qenë bisedat mes të dyve. Që kanë bër. Tash policia nuk ka mundur dot të zbardhë. Kjo pjesë është shumë e dyshim, sepse nëse Ermali ka shkuar në zonën e Mavrovës, të pyetja shtrohet. Aty ku gjetë makina, a ka pasur shok në këtë zonë? Apo jo. Çfarë lidhte me të fshat? A ka pasur rreth familjar, krushqi, miqësi, familja e tij? Ne në Mavrov nuk kemi asnjë. Apo jo, domun. Si familje, as krushqi, as miqësi. Tani vllai im ishte me shok shumë. Ose edhe jepte bes të gjithve. Ku ta di un kë ka shok vllai që të vetë të kap shoqërinë vet? Nuk e njini shoqërinë. Unë nuk e njoh se vllai e ndante shoqëria, ishte shoqëri, familja është familje. Dakor, po, kjo ka ngelur e pa qartë, sepse shoqëria e tij ishte një shoqëri që dashur pa dashur ishte... E ka ngrënë bes. Ishte, ose e ka ngrënë bes, por ishte një shoqëri që kishte background kriminal. Qoftë për prodhim të shitjeve narkotike, por qoftë edhe për akuza edhe tjera si vjedhje, pas edhe vllai juaj ishte i dënuar dhe ishte arrestuar për akuzën e vjedhjes. Dhe fakti që ata kanë shkuar atje... Jo, më falë, se doja të ndërpreja dhe fakti që ata kanë shkuar... Faktin e vjedhjes, vllai im ka rënë në burg për guroren, për të mbrojtur rrogën e tij, jo për vjedhje. Tjetë e qartë kjo gjë. Dakor, po fakti që kanë shkuar atje, ose do jetë prapë me një grup personash, të cilët kanë pasur një plan detajuar, të cilët ne ende nuk e dim, se cilët ka qenë plani, plan për të bërë një shkëmbim. Sasile narkotike, sepse ndodhëm. Jemi në Shqipëri dhe në çdo rreth, pra, e sidomos Vlora. Dëgjon këtë histori të lë përshtypjen që Ermal Guca, këtë 40 vjeçar, mund të jetë marrë me punë të jashtëligjshme. Po, të paktën të gjitha dyshimet të policisë dhe prokurorisë të Vlorës në këtë deduksion shkojnë. Që, këto janë dhe pista ku pohetohet. Ka një prapaskjen kriminale në të ngjarje, e cila ka prodhuar më pas dhe zhdukjen e këtij individi të paktën deri për gati 40 ditë. Në dinin tuaj jetë mira, ndoshta ju keni jetuar në Itali dhe nuk keni informacion, a është marrë me punë të jashtëligjshme, por kur mendoni që vllai ka qenë rrethuar me një shoqëri që kërkohej nga drejtësia shqiptare, si rasti Jani Ashia, dhe momenti që është zhdukur ka qenë pikërisht me këtë person, ju ka shkuar ndonjëherë ndërmendje si familjar se ndoshta është marrë me punë të jashtëligjshme vllai juaj? Po vetëm unë jo, nuk më shkon mendja se e kam ndihmuar gjithmonë vllain dhe kur ka ngel ngushtë. Nuk e kam lënë kur. Kështu që s'ma hamëndja që... Tani, unë nuk e di, e bën gjithë krajina. Ku di gjë unë vlaj se qa bënte? E bën gjithë krajina. Po vetë me familjarët e personi që ka arrestuar... Familjarët prindrit e mirë në Itali. Jo, me familjarët e personi që ka transportuar vlaj. Ne bëm një betim me Kuranin, edhe ata ishin të parët që erdhen e bën betimin në Kuran. Familjarët e Janit nuk din gjë se qa ka ndodhë atë natë. Pra, bëtë një be atje për para lindve të shumë. Bëtë një be, traditat të mirë, traditat e pshatit, edhe ata ishin të parët që erdhen edhe bën betimin. Ndoshta prindrit e Jani Ashis nuk mund të dinë asgjë se çfarë ka ndodhur me jetën e Ermalit, apo çfarë ka ndodhur atë mbrëmje mes djalit të tyre dhe edhe Ermal Ngucaj, ky 40 vjeçar nga Vlora, që regjia do na ndihmoi dashur miq me fotot e Ermal Ngucaj. Jemi në kërkim të një 40 vjeçari nga fshati Lepenic i Vlorës, dashur miq, quhet Ermal Ngucaj, është dukur në rrethana misterioze mbrëmjen e 12 tetorit dhe nuk dihet asgjë për fatin e tij. Makina Ermal Ngucaj është gjetur pas dy ditëve, dy fshatra ngjitur fshatit Lepenic, ndërkohë sipas informacioneve dyshohet që Ermal Ngucaj mbrëmjen e 12 tetorit ka udhëtuar nga fshati Lepenic me makinën e tij së bashku me mikun Jani Ashia e drejt qytetit të Vlorës. Pas dy ditëve gjendet makina Erman Ngucaj, ndërsa Jani Ashia, i cili u arrestua 5 ditë pas zhdukjes së Erman Ngucaj, ka
ka thonë për policinë në qytetin e Vlorës se ka pasur kontakt me Ermal Ngucaj edhe një ditë pas zhdukjes së tij në 12 tetor, pra kanë pasur komunikim nëpërmjet WhatsAppit në 13 tetor. Elton, është zbardhur nga policia ndonjë komunikim, sepse nëse vërtetohet që ai pikërisht Jani Ashia ka pasur komunikim me të humbrin edhe një ditë më pas në 13 tetor, besoj nuk është e vështirë për të mësuar dhe vendi se ku ka qenë Ermal Ngucaj ose çfarë komunikimi kanë pasur mes njëri tjetrit. Komunikimet të gjitha Jani i ka fshirë. Janë fshirë. Nuk janë bërë komunikime standarde me telefon, me karta telefonike, të cilat edhe nëse kishte pas një përgjim, do ishte dokumentuar në përmjet sistemit përgjimit. Por, që fakt që a i shdo bisejt bënte, arinte dhe fshinte, që në momentin që do... Dhe është vështirë për të verifikuar këto biseda. Nëse do të kapëshe nga policia, të mos gjente asë një gjurëm në telefon, të bashkëpunëtorëve të ti në telefon, kjo e ka bërë të vështirë. Pasaj, se qëfar thot Jani, ngellet se qëfar thot Jani, ajo është verifikuar nga policia, deri në një farë faze, është verifikuar që ai ka të drejtë dhe jep dhe lokacione se ku kanë qenë atë ditë. Por fakti që nga lokali dhe më tej, kur e ka transportuar në drejtin shtëpisë, gjithçka humbet dhe gjithçka ngelet vetëm tek thënjet e Jani Ashijajt, duke mos pasur asnjë të dhënë tjetër se cili ka qenë destinacioni. Asnjë telekamër dhe... ka kapur lëvizjen me makinë. Kanë kapur telekamrat që kanë qenë në zonë, por për shkak edhe të situatës rreshjeve të shumta edhe situatës errësirës që kanë qenë, nuk është arritur që të bëhet qartësimi i tyre dhe për të parë nëse Ermal Ngucaj ka qenë me person tjetër në makinë apo ka qenë vetëm me Janin. Apo ka lënë Janin në banesë ku ai strehoi apo është larguar dhe më pas ka marrë persona të tjerë. Të dhënat janë që ai mund të ketë marrë persona të tjerë dhe tjetë larguar. Po brënda natës dhe mund të kenë ardhë sërish në fshat. Dhe ose mund të ketë qëndruar sepse ju thatë që vetë makina është gjetur për 2 ditë. Pas 2 ditëve është gjetur makina, po makina mund të ketë mbritur në atë fshat edhe atë mbrëmje. Pyetja shtrohet, makina mund të ketë mbritur në atë fshat, por fakti që nuk ka pas asnjë telekamer në atë zonë. Dhe nuk ka pasur dëshmitar për të verifikuar nëse Ermal Ngucaj ka qenë pikërisht në atë fshat, në lokalin e fshatit, në rrugët e fshatit që mund t'i ketë parë, ose mund t'a kemë parë dhe se ka njohur, sepse vetë personi nuk ka qenë nga i njëjti fshat, nga Mavrovë. Nga ajo zonë që ta njihni. Keni shkuar ndonjëherë në atë fshat për të bërë? Jo, unë tani që i ndodhi vllajit, i mësova dhe emrin fshatit se... E qartë, jo, pasi ndodhi kjo ngjarje rëndësishme tuaj, keni shkuar? Jo, kemi asnjë, kemi shkuar. Nuk keni shkuar. Për kanë të pyetur. Bërë kërkime, jo, kanë bërë kërkime çunat e fshatit edhe ku ishte edhe ndër vllai, po, që dolën e kërkuan. Në teren, po. Në teren edhe asgjë. Asgjë. Kështu që unë ngelem tek diskutimi që bë Artan Hoxha. Gazetari Artan Hoxha, po. Çfarë diskutimi ka bërë? Që ka thënë e kërkoni në parcel. E kërkoni në parcela? Po. E kërkoni në parcela. Kështu kam... Po, kjo ngjele gjithmonë në... Pra, nëse e kanë kërku në parcel, do të thotë që vllai juaj... Artan Hoxha është një gazetar shumë i afti edhe e kam ndjekur e di punën që bën. Absolutisht nuk po themi gjë kundra, por fakti që ai është përfshirë në kultivimin e lëndës narkotike, se unë ja u thash pak dhe sikur u vut në sikletë edhe sikur edhe më kundështua. Nuk është si sikletë. Po fakti që ka qenë... Jo, ne jemi në të studi për të zbuluar të vërtetë. Fakti që ai... Çfarë do të ketë ndodhur duhet të... Sipas deklarimeve tuaja që ju keni dëgjuar te Artani, që e kanë kërkuar në parcel, në thotë që ka pas një rol, qoftë kultivus, qoftë roje i parcelës, po qoftë edhe kontrolor i punëtorve që kanë punuar në parcel. Po, fakti që ai ka transportuar një person të shpallur në kërkim nga policia për prodhim dhe shitje të lëndës narkotike, po, e bën akoma, e thashëm pak më përpara, që këtë ngjarje, zhdukja e tij e bën akoma që të besosh se kjo ngjarje ka një prapavi kriminale, një aktivitet kriminal, një tregti kriminale, cilat her pas here në Shqipëri dhe fatkeqësisht ka prodhuar krime të kësaj natyre, zhdukjen e personave, siç ndodhi në qytetin e Shkodrës para pak
ditësh, por edhe, si që është edhe rastit tuaj, por edhe në qytetin e Vlorës, rastet të ndryshme... Mos ga doj Artan Hoxha i zburoj. Rastet të ndryshme në qytetin e Vlorës... Jo, për rastin në Veri e zbuloj policia, nuk e zbuloj Artan Hoxha, se të nishin gazetarët të zbëni gjithë të zbulime, të zbëson institucionet. Vla juaj kam përshtypjen se pasi ka lënë njëri unë kryesor, që mereshe me kultivim, unë po bëjnë deduksion, nuk po vedohë në zjarë, e thejmë këshu ka ndodhë. Jo, po duke u marë, me kronikën e zez, normalisht, edhe në basë eksperiencës, jep një opinionin tuaj. Pasë në eksperiencës që kam, dhe duke ditur se si funksionon në qytetin e Vlorës, kam përshtypjen se vla juaj ka quar personin që ishte në kërkim, dhe që presupozohet që ishte njëri rëndësishëm i këti grupi, që bënde kultivimin e lëndë narkotike, dhe më pas është këthyër me shpresën për të kontroluar parcelën dhe për të kontroluar punëtorët në zonën ku ata kanë kultivuar lëndë narkotike, e para. Pse e them të? E dyta, sepse e them të, përshka këtë aji i ka thënë, pandaj them gjithmonë të Jani, i ka thënë Jani që nuk kam kohë të ri për kafe me ty, pasi do i këtë kontroloj lokal për qera. Ora ishte gati 20 e kusur i mbremis. A është një ore përshtatshme për të kërkuar një lokal me qera, një ambient me qera? A është një ore përshtatje për të kërkuar ambient? A është një mot i përshtatshme në qytetin e Vlorës, ku rebeshi shiut rrithë dhe atë natë, dhe nga anë tjetër, vlaj juaj thotë që unë dhe vetë të shikoj një lokal. Jo se kërkonte lokalin e kishtë gjetur. E kishte gjetur. Masa e kishtë gjetur si lokalacion. Por ju si familjar nuk e mësuat asë njëherë zonën në Vlorë ku e kishtë gjetur? Unë jo. Po motrës tjetër i kishtë treguar zonën? Pra, nësa i ka gjetur, ju ka dregu, do një foto të lokalit që është kjoj ambient, mund të marëm me qera? Jo, sa për të mësuar, a ishte paraqitur atë mbrëmje. Akoma, ishte dikush tjetër me qera. Janë dy momente që ngjetë... A i më tha, lokali është i gjetur, tha, po nuk e di kur e lë a i tjetëri. Kështu që unë nuk e di lokalin në qarë ambienti është e ku ndodhet në Vlorë. Se po ta di, a shkoja pësja, ore, vla im, ka kaluar këtu. Po pra, për të mësuar... Për të mësuar dhe unë diçka, ka kaluar apo jo vlaj? So, jetë mira, nëse vlaj... Në falë edhe një pyetje, në kohën kur është dukur vlaj juaj, qëfar punë bënte? Vlaj im për momentin ishte pa punë. Pa punë, oke. Ishte i pa punë, ndërkohë vetëm bashkëshortja punonte, e cila kishte marrë një shtëpi me qira dhe jetonte në një fshat tjetër, në fshatin Kuç të Vlorës, ndërsa Ermali jetonte në vendin e tij në Lepenicë dhe takoheshin një herë në 2 ditë. Po. E kuptoj. Ndërkohë, më the se vllai do merrte një lokal me qira, Jetmira, në qytetin e Vlorës, më saktë, jo do e merrte, e kishte gjetur lokalin. E kishte gjetur lokalin, po priste kur të ikte ai tjetri që kishte me qira, po nuk e di kush lokal është. Por ta mendosh. Nësa i e kishte gjetur lokalin dhe priste sa personi që e kishte me qëra ta lëshonte dhe ti ishte vllajuaj më pas që ta merte, pse du të dhëtonte në orën 10 të mbrëmjes vllajuaj në një mot te e të vështirë të dhëtonte nga Lepenica drejt Vlorës? Për çfarë? Tani, këto nuk janë fjalet e mia që i kam thënë, unë i ka thënë tjetri që më tha do vete për një lokal. E qartë. Nuk jam unë që e thashtë të gjë. Ne flasim në këtë studi për të kuptuar dhe për të ngritur pista dhe dyshimet. A kishte në një motiv ka shtë fort vllajuaj që atë mbrëmi të udhëton të drejt Vlorës? S'ma ha mëndja fare. Apo vetëm arsyeja për të shkuar të ka i lokal? Jo, jo. Për mua ka vajtur për të shuar shokun e ti nga që ishte nuk duhet lëviste. Po prindrit i ka pritur. Po prindrit i ka pritur atë natë, sa ju tha që qëllimi ishte për të pritur edhe prindrit. Do dishin mëngjesin e 13 tetorit do i priste mëngjesin e 13. Në mëngjes mami me babin në Vlorë. Ishin nisur në datën 12 dhe në mëngjes do dilte vllai i merrte. Un vllain kur e mora në telefon më tha, "E kam me 12 për të shkuar në Vlorë, se po bie shi. Po kam edhe këtë mikun që duhet ta çoj. Kush është ai miku?" Më tha emrin. Edhe i thash, po shkove në Vlorë, mos lëviz, fli aty, merr dhe mami dhe babi nesër. Kishte edhe shtëpi në Vlorë, në qytetin e Vlorës? Po, me qira. E qarë, që jetonte në Vlorë? Po, se çuni kur bën vaksina e gjëra për të qenë afër spitalit, me temperaturë, me ndonjë gjë, kishin shpinë aty. E kam përdor dhe unë shpinë kur vi ato 5 dit apo 10 dit në vit. E qartë. Jetë mira, ju dyshoni si familjar pikërisht të ky person me emrin Jani Ashia? Unë nuk bëgisht të kasë një. Unë e dua nga shteti, çdo gjë. Vetë nuk bëja se më razgjë. Çfarë dyshoni se mund të këndodhur me fatin e Ermalit? O përsa që ky person ishte me vlajin, di gjithë shka. Edhe pse ka vazhduar e ka folë dhe të nesëmër me vlajin tim. Si ka mundësi? Ne ishim pa haber, edhe a i kishtë haber për vlajin tim. Tani po që më vinë dyshimet që a i di gjithë shka.
Për herë të pare mësuat informacion pikërisht nga kolegu Eltoni. Unë tani po e dëgjoj. Që në datën 13, një ditë pas humbjes, që kishte humbur kontaktet me ju, po, sepse s'ka qenë i humbur, personi në fjalë tregon që kishte folur nëpërmjet aplikacioneve të ndryshme me vllain tuaj Ermalin. Po. Po se ku ndodhesh ai, ngelen pik pyetje. Por gjithsesi nuk dihet e vërteta. Këtu janë thënie koleg që ka thënë pikërisht vetëm janë jashtëja. E vërteta nuk dihet se çfarë nuk e ndodhur mbrëmjen. Këto janë thënie që ka thënë ai, një pjesë të tani janë verifikuar dhe ka dalë ashtu siç ka thënë ai. Por momentin kur janë ndarë, kjo është e pa qartë. Sepse nuk dihet nëse ata kanë qenë të dy në makinë apo kanë qenë me persona të tjerë brenda makinës. Pra dyshohet që mund të ketë patur edhe persona të tjerë në makinë. Ai është larguar thotë ky vetëm. Dhe nuk e di më tej se ku ka shkuar. Më kanë thënë vetëm për pjesën e lokalit, por që është prapë shumë e dyshim kjo pjesë e lokalit, me gjithë se çfarë s'bën vaki. Pasi vetë situata, e thashe pak për para e motit, por edhe ora kur ata janë darkë, ati rreth 8:30 me darkë, sa po 9, të bën dyshosh që ai nuk ka vajtur te lokali, po mund ketë vajtur te banesa e tij, ku ka mbajtur me qira ose po te ka e banesë keni shkuar. Ose një dyshim dhe mund të ketë qëndruar. Mund të ketë qëndruar dhe vetë tek Jani Ashia, ja, te banesa Jani Ashia. Edhe banesa Jani Ashia që te ky fundit mund të ketë pasur një banesë në qytetin e Vlorës. Po. Ka banesë në qytetin e Vlorës. Po sigurisht që ka, sepse ai kishte si bazë trehimin atë. E qartë, ndërkohë keni shkuar në banesë në qytetin e Vlorës që kishte marrë me qira vllai juaj, ka shkuar dhe policia, është gjetur ndonjë shenjë, ndonjë gjë? S'është gjetur asnjë gjë në shtëpi. Për të kuptuar që atë mbrëmje kishte vajtur në banesë Ermali? Jo. Nuk ka shkuar? Jo. Por në banesën në Lepenica, aty ku jetonte vllai juaj, keni shkuar, si familjar jeni, tashmë jetoni aty, keni gjetur ndonjë shenjë për të kuptuar çfarë mund të ketë marrë me vete? Jo, të gjitha rrobat janë aty, unë vajta direkt tek pasaporta, thash ndoshta dhe ka ikur. Vajta direkt hapa... A kështë marrë dokumentat me vete? A kishte dokument me vete, pasaporta është në shtëpi. Pra i është larguar nga fshati Lepenicë për të rikthyer sërisht. Po. Nuk ka ikur... Ka bërë një plan që të marrë me vete dokumentat, rrobat? Nuk ikte ai pa thënë. Është diçka që nuk dim ku ta mbajmë mendjen dhe ne më përpara. Në kronikën që pam pak më parë, nëna juaj, e cila lutonte dhe s'ka faj është në kërkim të djalit, e vuan humbin e tij dhe mua vjen keq se nuk ja uroj kurrë asnjë njeriu, as hasmit që nuk e kemi, për dhimbjen që ndihet në familjen tonë. Ne kemi qenë të helmuar dy herë me dy vëllezër, edhe kjo këtu nuk na duhej. Unë jam më fort e familjes, po bie edhe unë. Që t'u jap kurajo prindërve, po nuk ja dalë më dot. Edhe duhet largohemi se s'bën që këtu. Ju se do jem më mirë në Itali, se mëndjen këte e kam. Por, është një dhimbje shumë e madhe. Të pak të ta dim, qëfar i ndodhi. Si do që t'jetë puna, t'i vëmgur zëmërës, ndodhi. Ndërsa këshu heshtje, totale, nuk di asgjë. Humbi, qa që, një dele u shkëput nga kopeja ime, erdi andej, është një kokë njeriu. Të dim të vërtetën, si do që tjetë, në qoftë se ka gabuar edhe është i gjallë, do t'a paguaj, do bëj burgun, duam vlan. Në të mirë në të keqë, ajo që të dali, po ama dua një përgjigje nga shteti. Dua një përgjigje nga shteti, që dherë tani nuk nga kanë dhënë, as një lajmë, as një gjë. U mund të kuptoj jetimet, po të mos nga përcjellin i këse nuk kam dokumentat, nuk kam këtë, nuk kam atë. Këtë gjë nuk e pranojte. Jam motra, jam e madhja. Jam motër. Ndoshta dhe institucionet nuk kanë i përgjigje për të dhënë në këto momente, po bojen jetime. Urdo. Këtu keni të drejt. Urdo. Që ne si gazetari kemi këto informacione dhe ju si familjar nuk e keni. Është gjë e mirë si pas teje. Dhe mua më vjen keq që për herë të parë ju mësoni një fakt shumë të rëndësishëm që për mua është një fakt shumë i rëndësishëm e mirë, pa akoma shpresën që Ermal Nguca është i gjallë. Që ndoshta asgjë keqe nuk mund të ketë ndodhur me fatin e tij. Nuk i ka ndodhur asgjë keqe, ndonjë e mba mendojmë vend, nuk i dihet. Ju të thoni që dikush mund ta mbaj peng. Po.
mund ta kenë shkëmbyer për dikë tjetër. Keni pasur borxhe? Jo. Vetë Ermali ka pasur detyrime financiare, se ju ka që pasere ndimoja unë dhe nuk kushtet kur ka pasur nevoj ekonomike, mund këtë marrë diku borxhe. Jo, nuk ka borxhe. Nuk ka treguar për të faksis, ka marrë borxhe. Sepse fakti... O e kanë ngatruar si njeri, ose është dikush tjetër që i ka thënë po vinë lakë mere. Betë shoqërie ti e kanë ngrënë besë. Shoqëria. Shoqëria. Dhe e ka tërhequr drejtën në të zonë, makina ka qenë e pa thyrë, e pa dëmtuar. E pa prekur, se nuk është se një që të del para të dëmton dhe makinën, ose në qofë se e zhduk, djek makinën, s'ka pse ta lënë makinën aty. Makina mund të lihet aty, nuk ka asë një shoj, nuk zbulon do të asgjë, aty është një vënd malor, gjithçka e kej që mund të ndodhin atë zonë dhe... Diçka, brëndan makinë gjendet gjithmonë. Kanë detyruar të zbresi nga jo makinë, pa e prekur makinën, pa lënë asnjë shenjë, këto janë thjesht dyshime, por ne nuk dimë se çfarë ka ndodhur me fatin e vllajit tuaj, mbrëmjen e 12 tetorit, atë ditë ku ju folët për herë të fundit. Në intervistën që dëgjuam, nëna u shpreh që dyshoj se ma kanë rrëmbyer dhe mbajnë peng. Shoqëria. Kaq gjatë shoqëria mund ta mbajë peng Ermalin? Mund të jetë një shok ai që po e mban. Po shoqëria e ngrim besë vllain tim. Shoqëria e vllait tuaj ka qenë pikërisht në zonën e Lepenicës. Ai kishte shoqëri dhe në Vlorë, unë nuk e di. Po ishte çun me shok shumë. Kishte shumë shoqëri të madhe. Ka ardhur ndonjë nga shoqëria në familje këto ditë që ai mungon? Vetëm një që kam parë unë që ka ardhur. Zgjidhje, tha. Vetëm një çun ka ardhur në shtëpi. Edhe një qun tjetër nga fshati. Që është me pak fjalë ai që u kap me Janin. Personi tjetër. Po. Po ky person. Ka kapur dy. Po. Ka kapur të dy së bashku, po ky person. Ai ka ardhur dy herë në shtëpinë tonë, erdhi bë dhe betimin. Edhe ky person. Me Kur'an, po. Po. Erdhi dhe vetë bë betimin me Kur'an. Edhe unë shoqërit vllajt s'kam parë në shtëpi. Po ky person çfarë ka thënë? Që nuk kishte informacion, kur e kishte parë për herë të fundit vllain tuaj? Nuk e di, ne as e kemi pyetur, as e kemi bërë, lam çdo gjë në dorë të policisë. Po në fshat, çfarë flitet për vllain tuaj? Në fshat? Kush e pa për herë të fundit vllain tuaj? Në fshat asnjë nuk flet. Po si ka mundsi? Është një heshtje që të merron. Askush nuk flet në fshat? Askush nuk e pa vllain tim kur unë ispër në Vlorë, si ka mundsi? Sa ai është një fshat i vogël, besoj. Një fshat shumë i vogël që Ermali ta merrën telefon dhe në 12 natës, një fshatar, meqense ka makinën, vllai i sosej e çonte në spital, ishte djali i krahinës, jo vetëm i fshatit. Ai zëmër më madhe ishte vllai im. Tani ku përfundoi? Ku përfundoi ai zëmër pa? Nga shokët e ditë të ngushtë që është larguar jashtë Shqipërisë gjatë kësaj periudhe. Gjatë saj periudhe kur vllai juaj është larguar. Nuk e... Më thash, mendova se... Ti një tja shoqërin bëja dhe unë kërkimet e mija, po nuk njof njeri. Unë nuk e njof shoqërin e vllajit. Sepse vllai gjithmonë familia, mjan e shoqëria është tjetër gjë. E qartë. Dakor, pra, po. Ne në fakt të jetë mira urojmë që ati ti mos këndodhur asgjë e keqe. Urojmë të jetë diku dhe urojmë me zemër që të zbardhet kjo e vërtet. Gjithsesi më erdhi shumë keq se mendoja që e dije informacionin që personi në fjalë Jani Ashia ka pasur kontakte me vllain tuaj edhe një ditë më pas, gjë të cilën të dha shpresë se ndoshta vllai mund të jetë gjallë. Por përpara se të falenderoj që të pata këtë pasdite, pasi do mbetemi bashkë në kontakt për çdo informacion që do mbri, jo vetëm në studion e emisionit Pa Gjurmë, por edhe në Report TV nëpërmjet kolegëve tan, do të informojmë. E keni një mesazh që kujt i drejtoheni nga kjo studio? Shtetit. Institucioneve. Po. Të veprojnë për të... Një muaj e një javë, shteti mua s'më ka dhënë një përgjigje. Çfarë bën shteti? Çfarë po bën shteti? Ndoshta në bazë të eksperiencës e ti me mund zgjasi dhe 2 muaj, dhe 3 muaj, dhe një vit, gjë të cilën nuk është në dorën e askujt, por... Policia duhet ju informonte për ato të cilat... Po, edhe nuk me kam thënë, s'na kam thënë asnjë gjë. Unë shkoj atje pyes, edhe s'mjapin asnjë përgjigje. Po punojmë, thonë, kjo është.
Por unë i bëjthiri dhe gjitha të rrë qytetarve, mishve të vlajtua, nga një Vlora, nga Lepenica. Kushdo që e ka parë, digjët, edhe një letër anonime, ose një... Telefonat nuk anonim. Nuk e di një telefonat, një tadim. Të zbardim të se vetëm e eshtja të shkatron. Dhe ju besoj për këtë pjesë. Uroj dhe shpresoj që dikush të marrë guximin, qofë anonim, të lidhet me emisionin Pa Gjurmë për të na treguar se çfarë ka ndodhur mbrëmjen e 12 tetorit me 40 vjeçarin Ermal Ngucaj nga Lepenica e qytetit të Vlorës. Të falenderoj jetë mira që të pata në studion e emisionit Pa Gjurmë, ju do dhëtoni edhe drejt Italisë, ne do mbetemi bashkë në kontakt dhe uroj me zemër që të zbardhet kjo e vërtet. Lumt goja. Falenderoj. Falenderoj Elton që të pata këtë pasdite. Të dashur miq, kemi ardhur në fund edhe për këtë pasdite. Ne bashkë takohemi nesër, sërish jemi live ora 15 me shpresën për të sjellë informacione dhe lajme të mira për të gjitha ata persona që rezultojnë të humbur për familjarët. Bashkë miru pafshim, takohemi nesër.